Mirë se u rikthyet. Vijojmë të jemi bashk në ABC në mëngjesit. Tani, do të bëjmë një ndryshim të vogël në rrjedhën normale të programit, sepse gjatë prezantimit të temave, ju e patë që leutrimin do ta kishim pak më vonë, por jo, do ta kemi tani në këtë moment leutrim Recepin, i cili që ditën e djeshme ne e kishim lajmëruar që do ta kishim në program për një arsye të vetme. Përveç se për ta njohur pa diskutim, e kemi ftuar për shkak të gjestit që ka bërë ai gjatë festave të fund vitit, një video që është bërë virale dhe mund ta gjeni kudo në rrjet, ku Leo Trimi i jep mundësinë një vajze të vogël të pamundur, e cila e shikonte nga larg karuzelin këtu në qendër të kryeqytetit, për të bërë një xhiro dhe vetë Leo Trimi bën një xhiro me të. E kam në Skype Leo Trimin, mirëmëngjes, mirë se erdhe në program. Mirëmëngjes, përshëndetje. Së pare njerë të kërkoj ndjes për ditën e djeshme, ishte logaritur që t'ishim dje bashk, por gjërat tona televizive ti mirë kupton, kështu që ndjes për këtë, ama jemi sot, kjo është e rëndësishme. Po, në kryshtu. Atëherë, që të gjitha kuptojnë se për çfarë po flasim, unë dua që bashkarisht t'i hedhim një sy videos, videos që është bërë virale, nga ku është nxitur edhe gjithë ky reagim, kjo dashamirësi ndaj teje dhe ndaj gjestit që ti ke bërë. Kështu që ndjekim pak videon dhe vijojmë intervistën me Leo Trimin. Një video shumë e shkurtur, por që ka brënda plot emocione dhe pa diskutim një mesazh jashtëzakonisht shumë të mirë. Leo Trim, komplimentet e mia për këtë gest vërtet human, dhe dua të të njoh pak, edhe unë dhe publiku. Ti jeton në Gjermani, mos gabofsha, apo në Zvicër? Në Zvicër, në Zvicër, okej, në Bern. Sa vjeç je? 22 vjeç. 22 vjeç, je nga Kosova, apo jo? Po, i Kosovës në Ferizajt. I Ferizajt. Ti je ke lindur në Zvicër, apo ke vajtur për studime? Si është? Jo, në kom lindë, jam rritë në Zvicër. Ashtu, ë? Bravo! Dhe fliske shumë mirë gjuhën Shqipe, dhe më bëhet qefi shumë. Faleminderit shumë. Këtë në Zvicër jam shumë shqiptare, më kështë të më zërëmim shumë. Kush do, po? Pra, se është me të shira jo punë. Ti ke ruajtur rrënjët e tua, ti nuk je asimiluar. Ti vjen në Kosovë, mos gabofsha, unë kthehesh çdo verë, vjen në Kosovë, në vendin tënd të origjinës, në Ferizaj. Në Tiranë ishte hera e parë? Po. Atëherë, ishte hera e parë. Më trego pak për këtë video, pse more këtë vendim? Pse, çfarë të ngacmoj, çfarë të preku që ti ta bëje këtë gjest? Kërë këmë po në advajzen, më ka do këshu me dhimë që se këmë po që ka posë shumë qef, ajo me po një gjyren. Edhe këmë po se fanë djeni që tja plëcej dëshirën qoqë. Edhe vetëm aqë, më në tëtëm tjesh dëshirë momentale që tja plëcej shëndrë një vajze të pamundur. Po, edhe pësoj që gjithë njëri meriton dashurin jetë, ka kushka, që është po. Okej, pëse me ndonë që u bë virale ajo video? Nuk e di, po unë e di që këmë shti se këmë dosh me bo një shaj që gjdo sen dvogël më të me bo qdo njëri shumë të lumë tërë. E kuptoj. Pra ke dash të japësh një mesaj, ke dash të japësh një mesaj që gjdo njëri ka të drejtën për që një lumë tërë qoftë edhe pak momente. Virale, ti e hodhe vetë në TikTok këtë video, apo e hodhe në të tjerë? Kush e ka gjiruar? Me kë ishe? Më trego pak, qarë përbëja atë ditë në shesh? Unë jam kam me shokë dhe në kam qitetë se Tirana shumë në ka pëlqysë, se kena pritë që është qitetë i bukër, kërë në kam atje, kena pa advajzën edhe video në parë që e keni pa ajo me atë kuklën të majtë të naltë që ke, e këmë ba onën, atani këmë këshyshë të me dhe i këmë fanë, ja,
Më mdhimër shumë edhe pa tjetër du mja plecu dëshiren, du me bët lumë tërket qikë. E tani, e këm pyta do me hypa, da me bo një gjira dhe ajo pa tjetër me njëherë. Erdhë me mund edhe... Edhe hype edhe ti bashkë me të, që ndruat bashkë. Qfar të tha, më të rego pak, qfar folët? Folët diçka, të tha diçka? Po, në këm pyta se që që ka endë, në në ka pos Luciano. Edhe këm pyetë pse ke dalë, pse nuk ke vesh pak më trash se ajo, kom të mërdi, ka pos shumë këtaft. Edhe ajo me të vërtet nuk ditë ke pse ka dalë. Edhe të qikë e re dhe shumë më kalimt. Mas gjirat, ka pas ardhë dhe vlavi saj. Edhe tani unë e këm pyetë a keni dëshirë për a jeni, a keni qëpë me sen më hangëre, për keni ftofta. E tani i mora me vete atë dhe shku me hangër të shka dvogër se ma shumë nuk deshtëm. Okej, okay. Pra ju ke dhenë, edhe i ke ushqyër dhe atë dhe vlajnë. Po. E kuptoj. Shiko, fakti që kjo video jote është bërë virale tani, pra e gjenë kudo, në TikTok njërë është super virale, ka marrë shumë views, klikime, ka marrë shumë përshëndetje, shumë gjërat mira, të bënd të ndihesh mirë, të bënd që ti të ecësh përpara, të mendosh, të bësh prapë gjeste të tilla, pra është një shkendi që ti të jesh gjithmonë sensitiv ndaj këtyre njerëzve, ndaj këtyre gjesteve? Po, në besoj që jam i gatë që më bëhë hale ma shumë. Njëherë për njëherë vazhdoju në tjerë njëri se që jam konë që dëherë në respekt të kërkujtë mos më bëhë keqë. Po, më besoj që në të ardhmen daj, alo, nështë ku më ditë nëj projekta për një është dëvarë për nuk e di. Po ti e jep ndimën të ndë, sepse ti e duke studiuar më the për anestezi, mos nga bëvë shapa, jo? Po. Exakt, dhe sigurisht anestezia ka vlerën e vetë, edhe normalisht që të ndimën ti, je, ke familjen të ndë, apo jo, jeton me familjen atje, je, ke vla, ke motor. E kam jetoj këtu me familje, me prindë me, me vllavin tim, që është një gjatë më i madhë se une. Është më i madhë se ti, ëh? Çfarë menduan ata për gjestin tënd? Çfarë të than kur e pan? Nona ja ka nisë me kajt, se ju prej shumë, edhe po, prind, dobe u krenu me mu, po dhe dhe vllavi gjithashtu. Po, kam thonë që u kam shumë gjesti emocionu. Ok, është vërtet është një gjest shumë i bukur. Të kanë shkruajtur, kanë përshtypjen në rrjetet sociale njerëzit, çfarë të kanë thënë? Më trego dhe pak. Shumë kanë thënë respekt për videon që e ke bërë, edhe du të më marrë shembull, po unë, për mu kjo gjest shumë normali, se unë në qdo herë këmë posë, në qdo herë unë janë si mirë me ketë, amë më ka ardhë shumë mirë që shumë njerëz më kanë motivu me bo halja shumë se në matë mira. A me ndonë që ke motivuar njërës të tjerë për të siel mirë, për të bërë gjërat mira dhe ata, me antë vitjës tënde? Po, pa tjetër. Me ndonë që ke motivuar. Leutrim, unë të falenderoj shumë që ishe në program sot për të ndërhyrje të shkurtër, sigurisht për të folur pak, për të treguar pak edhe historinë tënde edhe se si ndodhi gjithë ajo video frymëzuese, në fakt një histori shumë e bukur. Të përshëndes, të uroj shumë suksese. Edhe paqim sa më shumë dje me vajza të sjellshëm me sensitive city, të cilët e para njërë nuk e harrojnë shipen e nuk e harrojnë rënjët e tyre, dhe e dyta më pas, sigurisht bëjnë gjeste të tila. Shumë falimderit edhe për juve, shumë falimderit. Kënaqësi e madhe të përshëndesim Leutrim, Leutrim Recepi, student në Bern për anestezika që në program, e falenderojmë Leutrimin dhe... Gjithë mirat dhe sigurisht kemi folur me të për këtë shkurtimisht, pa diskutim, sepse është një video e cila flet vetë. Shikon videon, emocionohesh, ne kur e pam për parë videon, në realisht u emocionuam, ashtu si që ta edhe Leutrimi për prindrit e ti, sepse është një gjest vërtet shumë i bukur, i bërë nga një djali ri, ndaj një fëmije të pamundur në kryeqytet, që nuk i dhuron para, nuk e lejon që të shfrytëzohet në par kuptimi, për të marë para, për të shfrytëzuar të tjerët, por jep diçka shumë të rëndësishme. Një copë fëmirie.
Dhe kjo është vlera më e madhe që Lautrimi ka bërë. Realisht, ati fëmija i ka dhuruar një copë fëmirie. Mirë, do të rikthehemi vetëm pas pak, ora është 10:15 minuta. Do të jemi pastaj me dy të ftuarët e mia sot, flasim për ato goca, vajza, zonja, quajeni si të doni, të cilat për hir të bukurisë ndonjëherë sakrifikojnë dhe rrezikojnë goxha. Është një trend i ri, të paktën në njohurin tim, mos se merrni shumë për bazë se sa po thash se do ma thonë ekspertët, vendosja extensionave të qerpikëve, por që nëse nuk bëhet siç duhet, ka rreziqe të mëdha, të cilat të çojnë deri në verbim, me një estetiste, cila është eksperte kësaj pune, dhe sigurisht me një tjetër eksperte që është okuliste, do të jemi vetëm pas pak në studio për të folur për këtë temë të rëndësishme.